Ministria e Bujqësisë ka vendosur përzgjatje të afatit të aplikimit për subvencione për fermerët në gjithë Kosovën. Drejtori i Bujqësisë në Ferizaj, Burim Bajrami, ka treguar se zgjatja e afatit ndodhi për shkak të mospërgatitjes së duhur nga ana e ministrisë, teksa sqaron se kur kërkesa për zgjatje të afatit para disa viteve u bën nga fermerët ferizajas, kjo nuk u aprovua nga ministria. E kemi marrë me seriozitetin maksimal kohën e aplikimit për subvencione, thirrje të cilën e ka bërë publike Ministria e Bujqësisë, Kryetarisë dhe Zhvillimit Rural, dhe jemi angazhuar me të gjitha kapacitetet që kemë ne si drejtori, duke përfshirë edhe veten këto që të pranojmë aplikacionet dhe të kryjmë gjitha proceset në lidhje me aplikimin e fermerëve të komunës së Ferizaj. E kemi përmbyllë sukses shumë 4 ditë ose 5 përpara afatit përfundimtar të aplikimit, mirë po Ministria e Bujqësisë ka po të arsyeshme për shkak të problemeve të brendshme të tyre, që ta zgjat afatin e aplikimit, dhe neve nuk e kemi asnjë kërkesë nga ona e fermerëve tani më që të aplikojmë për subvencione. Pse ata e kanë zgjat afatin, unë jap sqarim për opinionin publik që ata nuk kanë qenë të përgatitur edhe në momentin kur e kanë shpallë thirrjen për aplikim për subvencione, dhe këtë afat e shfrytëzojnë për të mobilizuar ata si institucion së bashku me Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, që t'ju mundësojnë fermerëve që ata që mirën me blegtori t'i furnizojnë me matrikuj, apo shenjat identifikuese që i kanë në verse, cili prej kozhve tinta dhe trosha, dhe i ka gjetë fermerë para një situate që nuk ka matrikuj në asnjë prej objekteve apo subjekteve veterinare që kanë kontratë me Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, dhe janë detyruar që të njëjtin afat ta shtyjnë edhe jashtë auzimit administrativ, sepse në auzim shkruhet 5 deri në 15 ditë, përsa ata kanë shtyr 17-19 ditë. Dhe ne po presim që ata të kryjnë obligimet e tyre dhe të furnizojnë ambulantat veterinare me matrikuj dhe të njëjtit veterinar të dalin në teren dhe ti matrikulojnë kosht cilat nuk kanë matrikula, dhe fermert që kanë bet pa apliku për bakti të gjalla të mund të aplikojnë të zyre tona. Jemi në pritje të informacionet zyrtare se a do të furnizohen apo jo veterinarën me këto matrikula, sepse kanë dohë një proces i çuditshëm që janë furnizu veterinert me matrikuj dhe mbrana dy dite janë detyruar veterinarët që t'i dorëzojnë të njëjtat matrikuj në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, arsyet i din vetëm ata, por përmes kanaleve tona kemi siguruar informacion që janë të angazhuara tri kompani që t'i furnizojnë veterinarët e Kosovës me matrikuj të ri, dhe këta matrikuj që kanë qenë deri më tani funksional, me një farë mënyrë janë pavlefshëm deri sa në ambulantat veterinare të vinë matrikujt e ri apo numrat në vath që shnihen në popull dhe dalin veterinarë të kontraktuar nga ona Agjencionit Ushqimit dhe Veterinës dhe ti matrikulojnë dhe ti pajisin me dokumente për kose që t'ja mundësojnë fermerve të kretë Kosovës aplikimin për subvencione. Ne si drejtori i kemi përfunduar të gjitha punt 5-6 dit para afatit të regull të aplikimit, dhe tani jemi të angazhu me projektet tona të zakonshme të drejtori, sepse nuk e kemi asë një fermer dhe ne nuk e kemi kërku që kjo afat zgjatet ashtu si që kemi kërkuar dhe kemi bërë thirje në vitin 2019-20 kur në kam met fermer pa apliku për subvencione. Leta din fermer të komunës e Ferizaj që edhe në atë ku, sikur këtë vit, kanë mujtë me zgjat afatin Ministria e Bujqësisë, leti mbetet në ndërgjegjen e tyre edhe ligjore edhe morale edhe cilën do që na e quajmë, pse nuk e kanë zonë dhe pse i kanë lonë fermerët e komunës e Ferizaj pa apliku. Tash është e mundur shtyhet edhe jashtë udhëzimit administrativ afati, mirë po në atë kohën kur ne kemi pas kërkesë nuk ka qenë e mundur. Leta dinë gjithë fermerët e komunës e Ferizaj ku ka qenë tendenca dhe ku ka qenë problemi pse ata nuk kanë mujtë me apliku njënën për vitëve të mandatit. Me gjithë këtë, tashmë të gjithë fermerët ferizajas të interesuar kanë përfunduar me ko aplikimin. Interesimi është i njëjtë.
domthonë kanë qenë mbi 1000 fermer që kanë aplikuar dhe si vjet, ashtu kanë qenë edhe viteve të kaluar, domthonë nuk kemë diferencë të madhe në interesimin e fermerëve për aplikim. Mirë po, fermerët që mirën me blektori, ata kanë qenë të privuar nga kjo drejtë për shkak të probleme të branshme që ka Ministria e Bujqësisë në raport me Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinës. Afati i fundit për aplikim do t'jetë data 29 prill 2024.